Në rreshtet e fundit të pjesës së sotme ngjitore kemi dëgjuar ato fjalë të Jezusit që me siguri ka njohur në shekuj në ndërgjegjet e të gjithë krishterëve. Edhe janë ato fjalë që kanë formuar shenjtër. Aty ku Jezusi thot pra, nëse ndokush do të vi pas meje, le të bjerë mojit vetvetes, ta marr kryqin e vet e të më ndjek. I kemi dëgjuar edhe ne, kush e di se sa herë këto fjalë dhe me siguri jemi përballur me këto fjalë kur në të thanat e ndryshme jemi detyruar të zgjedhim mes Jezusit dhe vetvetes. Patjetër do ta kemi vënë re se sa e vështirë do të kenë qenë. Por atë ditë Jezusi u detyrua të fliste kaq haptas, sepse me sa dukej kaq i thellë, kaq i komplikuar ishte egoizmi edhe në ndërgjegjen e apostujve gjithatyre që po i shkonin pas sa u deshte fliste haptas. Megjithatë, skena fillimisht ishte shumë e qetë, shumë festive, mund themi dhe entuziaste në këtë bisedë të Jezusit me apostujt e tij dhe me nxënësit e tij. Sepse në fakt fillon duke paraqitur Jezusin që u bën nxënësve këtë pyetje: çka thonë njerëzit kur shjamon? Si thosh, dëshirojnë ta kuptojnë çfarë kanë dëgjuar e kuptuar nga të tjerët. Edhe apostujt menjëherë rreshtojnë, disa thonë se janë pagzuesi, disa Elia, disa prap një profet tjetër. E kështu në fakt bota, jashtë krishterimit, mendon shumë gjëra për Jezusin, por jo thelpsoren. Mendojnë se është njëri i madh, njëri me moral të lartë, njëri kundër llunës, njëri që mëson dashurinë e madhe, por jo thelbin. E kush është thelbi? Na tregohet tek përgjigja e Shën Pietrit, kur Jezusi u thot, po ju kushtoni se jam, Shën Pietri thot, ti je Mesia. E në Ungjillin e Shën Mateut, plotësohet duke thënë, ti je Mesia, biri i hyjit të gjallë. Jezusi është biri i hyjit, i bërë njëri. Është në mesin ton biri hyjit, jo thjesht një profet. Pastaj si biri hyjit, profetizon, mëson dashurinë, është kundër dhunës e gjithçka, por kjo është thelbi. Është shumë e bukur kjo pyetje e Jezusit. Ju kush thoni se jam unë? Ta marrim me vete këtë pyetje, të mos ndalemi këtu sepse nuk kemi hapësirën se ta bëjmë, por ta marrim me vete këtë pyetje dhe në rrethanat e jetës, me herë pas here, ta nxjerrim nga xhepi, kështu mund ta imagjinojmë, dhe ta shohim, ta meditojmë kush është Jezusi për mua. E me Shën Pietrin të përgjigjemi, ti je Mesia, biri i hyjit të gjallë, por jo thjesht ta themi si një përgjigje katekizmit, por me shpirt, me fe të gjallë. Megjithatë kjo skenë në dukje e kënaqshme merr një kthesë emocionale shumë të papritur, sepse Jezusi thotë ngjilli urdhër rrepësisht të mos i tregojnë askujt asgjë. Pra të mos i tregojnë askujt se është biri i hyjit. Si ka mundësi? Vetë Jezusi në fakt do të thoshte pak para se të ngjitej në qiell, predikoni në marrë botën u ngjillin dhe bëni nxënës të mi të gjithë njerëzit, pagzoni në emër të Atit të Birit të Shpirtit të Shenjtë. Por këtu është detaji që bën diferencën. Pasi është ngjallur pak para se të ngjitej në qiell, i urdhëron që ta predikojë ndër popull. Në këtë çast ende jo, sepse kur do ta shohin pastaj të kryqëzuar, pra, ende nuk ka ardhur momenti i kryqëzimit, momenti i vdekjes në kryq dhe i ngjalljes në lavdi. E kur ta shohin të kryqëzuar, këto fjalë të apostujve do t'i marrin për marrëzi. Edhe kështu e i marrin për marrëzi, edhe tani që Jezusi është ngjallur, por efektet e ngjalljes së Jezusit do t'tregoheshin me anë të mrekullive pastaj në apostujt e në shekuj në kishën e tij. Prandaj, apostujt tronditen kur dëgjojnë këtë fjalë, të mos tregojnë askujt. E Jezusi fillon t'u shpjegojë se arsyeja e këtij urdhri është shumë konkrete. Filloi t'u shpjegojë thotë ngjilli se biri i njeriu, kjo është një formë besimi vetë për të thënë Mesia, i duhet të psojë shumë, të vritet dhe do të ngjallet pas 3 ditësh. Kjo fjala se do të vritet, si thosh, e tërheq gjithë vëmendjen e apostujve, në mënyrë të veçantë Shën Pietrit. E merr në vete dhe fillon ta qortojë. Si mund ta tolerosh që të vritesh ti? Në fakt, Jezusi kishte folë edhe për ringjalljen, pra, por nuk ja vret veshin kjo fjalë ringjalljes Shën Pietrit, sepse e marrin në përgjithësi. Në fakt, edhe farizejt vetë besojnë për ringjalljen në fundin e kohërave, por në fundin e kohërave, jo pas 3 ditësh. Jezusi e kishte thënë shumë konkret, pas 3 ditësh. Nuk e vret veshin Shën Pietri, por nuk mund të rinë pa reagu kundër asaj idesë që Mesia, biri i hyjit, të shkojnë në kryq. E Jezusi këtu e qorton, muhis sysh, he djallë, se nuk i ke ndërmend punët e hyjit, por punët e njerëzve. Është një qortim shumë kuptim plot, sepse Jezusi vjen në kundërshtim punët e hyjit e punët e njerëzve. Cilat janë punët e njerëzve? Punët e njerëzve është që atë pak pushtet që mund të kemi, ta ushtrojmë në maksimum. Ne njerëzit atë pak pushtet që kemi, e ushtrojmë duke pushtuar të tjerët. Kënaqemi kur i vëmë në sundimin tonë, kur sundojmë botën, kur sundojmë mjermis tanë, kur shka pushtet politik, kur arrin të pushtoj sa më shumë territore, kur shka një pushtet tregtar, kur arrin të pushtoj tregjet e botës, ose kur arrin të pushtojmë rrjetet sociale. Ne njerëzit atë pak pushtet që kemi, nga njëherë më pak nga sa kujtojmë që kemi, por përpiqemi ta ushtrojmë mi të tjerët. Punët e hyjit janë komplet ndryshe. Ai ka gjithë pushtetin e dorë, por nuk e administron, nuk e mbarështon në mënyrë arbitrare, pa dashuri. Punët e hyjit janë të gjitha plot me dashuri.
Dhe prandaj Shën Pietri po arsyton si njeri pa Zotin dhe i thot Jezusit që atë pushtet që ke ti duhet ta ushtrosh mi armiqtë tuë, nuk do të lejosh që të binë mi kokën tënde. Por Jezusi thot mohisysh. Mohisysh he djallë, edhe ky qortim është shumë domethënës. I thot djallë përqars, sepse po përpiqet ta përqaj me atin e vet. Por i thot edhe mohisysh. Teksti original në fakt sjell këtë fjalë të Jezusit, dil pas meje. Pra, imaginoni sikur Shën Pietri për ta qortu Jezusin, i cili ndoshta është duke ecë, nuk e dim, ndoshta thjesht në një bisedë me apostullin e me turmën, nuk arrin ta kuptoj mirë, por imaginoni Shën Pietrin se si del para Jezusit dhe fillon t'i jap mend. Por Jezusi i thot dil pas meje, do thot vihu në rresht edhe ti. Nuk je ti mësuesi im, jam unë mësuesi, ti je nxënësi im. Dil pas meje, vazhdo ti jesh nxënësi im. Ke ende shumë për të mësuar. Edhe përkthimi i bërë në shqip është shumë i bukur, mohisysh. Imagjinoni Jezusin që i ka sy drejt kalvarit, atje dëshiron të realizoj shëlbimin ton. E Shën Pietri i del përpara, e bllokon. Jezusi vetë largohu, mos ma bllokoj pamjen, mohisysh. Futu në rresht dhe mëso prej meje, ke ende shumë për të mësuar. Sa fort do të na thoshte Jezusi edhe secilit prej nesh që dëshirojmë ta heqim kryqin nga jeta jonë, nga jeta e botë, nga historia e shëlbimit. Jezusi thotë keni në mend punë e njerëzve, jo punë të Zotit. E krishterimi këtu dallohet sidomos se nuk është sa jesë njerëzore, por është vërtet hyjnor. I ka të gjitha veprat e veten në logjikën e dashurisë e në logjikën e sakrificës në këtë dashuri. Prandaj Jezusi tha në fillim është i detyruar të flas haptas e tu thot njerëzve nëse ndokush do të vi pas meje leti bjerë mohit vetvetes, ta marr kryqin e vet e të më ndjek. Pa dhimbje, pa vujtje nuk mund shkojmë pas Jezusit. Por në këtë vujtje është prania e tij shëlbimpruese që gjithmonë na shoqëron e na ndihmon. Thoshte me drejt, Shën Maksimilian Kolbe, shenjtrit të kanë kuptuar gjithmonë Zotin, pasi janë latuar për brenda shumë nga këto fjalë të Zotit, dhe kanë arritë edhe ata të jenë dakord me shëlbusin tonë. Shën Maksimilian Kolbe thoshte pra, në veprat e Zotit asgjë e madhe nuk lind pa dhimbje. E një shenjtë tjetër shumë i dashur, Shën Augustini i Hipons, thoshte, a dëshiron të jesh i madh, fillo të jesh i vogël, a dëshiron të ngresh një ndërtesë që të arrijë deri në qiell, ndërto më së pari themelet e përvojtërisë. Këtu, tek themelet e përvojtërisë dëshiron të na çojë Jezusi kur na thot ti bie mohit vetvetes. Djalli me krenarinë e tij e humbi parajsën e dëshiron edhe ne të na mbush me krenari, por Jezusi sjell ilaçin që është përvojtëria. Qoftë lutur Jezu Krishti.